Rreth 15.000 banor të lagjes në Sharu në Elbasan vuajnë për investime. Dëryrja e fundit këtu është bërë disa dekada më parë dhe dita ditës gjendja agravon, sidomos sa I takon infrastrukturës rrugore dhe kanaleve të ujrave të zeza. Kjo rrugë që shihni në pamje mban emrin Kongresi I Përmetit dhe është shqetësimi kryesor I banorëve. Gjendja e saj u përkeqësua me ndërhyrje që u bën për të rregulluar një pjesë të sistemit të kanalizimeve, gjë që përkeqësoi edhe më shumë situatën. Banorët shprehen se kanë kërkuar disa herë nga institucionet që të investojnë edhe në këtë rrugë, por përveç premtimeve nuk është ndërmarrë asnjë ndërhyrje konkrete. Shqetësuese për ta është bërë edhe bllokimi I kanaleve të ujrave të zeza. Po bani vit rruga që u përq nga ushqelsi, edhe nga bashkia, flitet që do banët, shtrungë të ka ngelli me e thonë mas vitit rritë që s'ka fond. Kam kontaktu vetë me dhëtë bashkis, fondet ikin në përdajgjët tjera, duke shumësili, për ty javu ban rruga ti. Kurse këtu kënë e da mos dore, se këtu e në lagje fukaneshë. Që si avarë ma në provincë, kur vim për votat, janë pare të. Që votojnë për këtë vëthëjtjën që është fuqi I sotë. Jo sot e tre dekada, që këto së tarthojnë. Ma turp që lijet e për buzët këtë lagje. A gjithë këtë komunitet, ka 15.000 votus, vetëm votus. O prish, edhe të labim ujas dhe iqë. Hudin I tuba ty, e qunë deri në I parvej, prish rrugën deri në kryt, a prish asfalti 2 gradë. Ja. Rruga ka 3 muj. Ja da bëjmë, da asfaltojme, jo anë e këte, I kam kundërshtuar, këtë dimë gjitha që arre e dëna për një rrugë, për një prish, ka asë ujë s'kini për një pru. Edhe me vërte ujë t'i s'karë. Ka futi tubë, a ka qunë deri në lartë në vëshët, edhe s'ka ujë, ja ka tubë atë. Ato të ujti s'ka nashi, rrugën se e ka lanë për I bretë. Sa ko ka në të gjëndja? E bitë? Para votime, dhe. Shke të bëjmë. A shqetsim për ju ku ka lanë? Kjo që këtu mëshet të të me ujë, s'ka lanë dhëtë. Se da bloku kanale, shënë, s'ka kanale. Me edhe do fillojmë gjatën ka. Ato ka një vitë që ka nikë, në ka lanë shumë. Blokohën kanalet, ujë shkanë shumë, hynë në përdyrë të shqibet. Nuk ka Qeveri, jo. A jeni ankuar për këtë problemë, po ja? Po, kusë sa jeri mi ankune, po kusë në nëjemi si delet. Lagja e cila njëtë si ishë një zhvaj, është një ndër lagjet periferike të Elbasanit, e cila ka përfituar një minimum shërbimesh, da institucionet vendore duhet të ndërhyjnë edhe këtu, së paku për të investuar taksat që vilen nga këta qytetarë. Lagja vetë mungesës e infrastrukturës rrugore vuan edhe për ndryqim, për ashtu edhe për mirëmbajtje sa I takon pastrimit të mbetjeve urbane.